I vjen një njeri Ebu Hanifes, një halaqik ishte një hal, edhe vjen dhe Ebu Hanifja, edhe i thot, Ebu Hanife, ti tha je dietar i madh, gjitha kemi parë që ti je njeri i zgjut, po që se je kaq njeri i ditur, tha, atëherë tha gjeje ku kanë humbur lekët. Ky kishte humbur lekët dhe nuk mande vend se ku i kishte lënë. Edhe tani mendoj që Ebu Hanifja, që është njeri i ditur, mundet me gjetë vendin e lekëve të mia. Ebu Hanifja i tha, shkon shpithën, shkon shpi, fali dy rekate namaz, po fali me përkushtim të madh shumë, përkushtohu namaz dhe mos e qo mendjen as vend tjetër, as majtas, as djatas, vetëm përkushtohu ke namaz i jot, edhe kemi i gjetë lekët, thë. Ta shi këmë ndonë dhe thotë, që ti dhe kanë lekët e mija, thë, me namazin që pëmë thotë kjo. Pra unë kam humbë lekët, kjo pëmë thotë falë namaz, hajde, djetar, hajde. Mirë po thë, kjo thë, ka si ka dalë nomi, ta provojmë një herë te që po thotë kjo. Ky shkon në shtëpi, merr abdest, bëhet gati, i ngren durët, Allahu Akbar dhe lidhet namaz, dhe fillon të thotë të fjalët me shumë përkushtim, me shumë kujdes. Pra, shumë butë fjalët, shumë ëmbël, shumë pastër kuptimin e tyre, dhe po e falte namazin i përqendrum shumë. Kur bëhet gati me arrit në gradën më të lartë namazit, që është sejdeja, me vendos ballin tokë për hatër të Zotit, sa po arrinte me vendos ballin në tokë, i kujtohen lekët. I kujtohen lekët direkt. E lën namazin përgjysëm, edhe shkon merr lekët i gjen pra atje ku ishin dhe vrapon ke Ebu Hanifja. I tha, "A do ma shpjegosh sa ç'ishte kjo?" Tha, "Unë duke fal namaz sa më kujton direkt lekët." Tha, "Sa e kam vrarë mendjen si kam gjetë, aty më kujton direkt." Si që nga kjo punë, tha, si arrite ti ta kuptosh këtë? Tha, "Shiko, ti tha, kishe interes me gjithë lekët. Kurse i malku me shejtani, kishe interes me të prisht namazin ty. Dhe ti në momentin dhe që ki arrit se gjithë. A i tha, si esti me të prisht namazin ty, të ka tregu vendin e lekëve. Ti tha, mos kujto se fitove, ti keron prej e ti. Pendohu direkta ke Zoti i gjithësis, dhe fale namazin tatë me përkushtim, fale namazin tatë me kujdes, fale namazin tënd duke mos mendu për dynjan, duke mos mendu për pasurin, duke mos mendu për familjen, vetëm fale namazin. 10 minuta kohë e ke namazin. 10 minuta mos mendu për gjë tjetër. Falu për Allahun Azza wa Jall. Pastaj merru me të tjera. Pejgamberi alayhi salatu wassalam, këtë e ke tek Buhariu, këtë e ke tek Muslimi, kjo është hadith i sakt. Tregon kur po falte namazin, po i printe sahabeve në namaz, pasi mbaron, jep selam dhe me njëherë largohet nga xhamia. Sahabe dhe shikojnë pak çuditur, se profeti alayhi salam asnjëherë nuk ikte nga xhamia me aq nxitim. Madje mund thoshte ishte i fundi që dilte nga xhamia. Mirë po iku direkt, edhe u kthy pas një copë herë. Edhe kur e pyesin sahabe, do i dërgumi Allahut, pse ikë ashtu nga xhamia? Nuk është një gjë e cilën ti e bën vazhdimisht. Pse ikë ashtu na bën merak? I thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, sa isha në namaz, shejtani i mallkum po mundohej me më shpërqendru nga namazi me një copë floriri të vogël që e kam në shtëpi. Donte si pra më prish namazin, her pas here më sillte atë në mendje. Edhe unë tha nuk durova dot, tha sa mbarova namazin, dola dhe durova atë sadaka. Ja shpërndava atë nevojtarve. Shiko sa korrekt ishte pejgamberi alayhi salam me namazin. Nuk donte të futej asnjë mendim, nuk donte të futej asgjë tjetër midis ti dhe namazit. Pra midis ti dhe lidhjes me Zotin e gjithësisë. Namazi është lidhja jonë e drejtë për drejtë me Allahun. Pra lidhja jonë e drejtë për drejtë me Allahun. Mos lejo të futet askush tjetër midis teje dhe Zotit të gjithësisë. Dhe këtë e ke fal namazit, fal përqendrimit, fal përkushtimit. Tregojmë seriozitet me namazin që fal.